ki gazetaruci Vebija, Vebija Kajtauzi, thot në xhami shkojnë njerëz me shkollim të dobët. Sa është e vërtet. As pak sa është e vërtet. Përkundrazi, domethënë niveli intelektual i frekuentuesve të xhamive është prej niveleve më të larta, domethënë të gjitha tubimeve masive që ndodhin në çdo lloj organizimi tena. Do të prej doktor shkencave deri tek njerëzit domethënë me shkolla të mesme. Edhe fëmijët që shkojnë normalisht me shkolla fillore për shkak se janë fëmijë. Ama nuk ka tubim ku niveli akademik është më i lartë se tubimet e gjumave në xhamiat tona. Sidomos në xhamiat që janë afër universiteteve tona. Do të prej doktor shkencë deri tek njerëzit me shkolla të mesme. Edhe kjo është ofendim i ulët, po normalisht ai ashtu e shef, ashtu e mendon. Muslimanët kanë një modesti që ndoshta pak e teprojnë dhe nuk u japin përgjigje për shembull sepse kemi na shumë besimtar praktikant, besimtar të devotshëm që janë me titull shkencor akademik në nivele botënore, jo vetëm në Kosovë, Maqedoni, por në nivel botënor. E ata duhet më shkujt aty më thonë, unë jam frekventues i xhamis, sam jam doktor shkence, i kam dy doktoratura, tre doktoratura dhe punoj në institucionet më të mëdha të botës. Mos gënjeni më sjell. Prandaj. Po modestia kanë ardhur edhe nuk do njerëzit faktisht është edhe porosia kuranore dhe kur ti flasin një rand thuj paqja aty, se realisht niveli është shumë i ulët që s'ia vlen as me debatu ndoshta.